Muaj shtator pritet të rikthehen në vëmendje përplasjet midis pozitës dhe opozitës. Nga ana tjetër, edhe gjatë kësaj periudhe, brenda kampave nuk kanë munguar edhe qëndrimet kritike. Kështu, në kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Neritan Golja, ka zgjedhur rrjetet sociale për të shprehur mosdakordsinë mbi mënyrën si po drejtohet ky subjekt në qytetin bregdetar, duke kritikuar qëndrimin e kryetarit të saj për dorëheqje nga kandidimi për në kryesinë e partisë. Durrësi vijon të shihet si një plaçk tregu. Në zgjedhjet e 25 prillit u pa qartë se cilat ishin grupet e favorizuara nga pushteti që vunë në dispozicion të socialistëve, duke u bërë pjesë e masakrës zgjedhore dhe duke deformuar vullnetin e durrësakëve. Shkruhet ndër të tjera në postimin e publikuar prej tij, duke shtuar: "Nuk besoj se kemi luksin e sfidave individuale brenda partisë, aq më pak të reklamojmë dorëheqje nga forumet apo distancime simbolike që tentojnë të dyzojnë betejën tonë të përbashkët." Sipas nënkryetarit, drejtuesit e degës së Partisë Demokratike Durrës duhet të jenë të fokusuar në një aleancë të re me qytetarët për t'i kthyer sa më parë Durrësit një qeverisje të denjë. Është koha të jemi të gjithë bashkë në një sfidë përballë pushtetit, jo në një sfidë për të treguar kufi bashkëpunimi brenda forumeve tona, përfundon reagimi i tij.